Nikolaj, por me këto që pash në dokumentarin dhe me fjalën e Megit, them drejtën, mund të ju them me plot bindje që jam shumë i emocionuar. Nuk jam këtu për të mbajtur ndonjë fjalim. Nuk jam këtu as të flas për historikun 30 vjeçar të Partisë Socialiste të Shqipërisë. Por dola këtu për të marrë fjalën dhe për të thënë ashtu sikurse kolegët e mi që un kam pasur fatin dhe nderin të bashkëpunoj në këto 30 vjet përshkruan emocionet e tyre nëpërmjet këtij dokumentari. Për efekt komunikimi 30 vjetorit do të ndaja në dy periudha. Në periudhën e parë 91-2005 dhe në periudhën e dytë 2005-2021. Nuk do të them asnjë presion për ato trenet e tre ditë, se si u themelua dhe se si u debatua dhe se si u programua, si u ideua dhe se si u miratua familja jonë politike. Por, ajo që do të thoshja, është se me njëherë sa u krijuam, veçanërisht gjatë kësaj periudhe të parë, 91-2005, ne u identifikuam si forca politike e sistemit që lan pas. E dyta, me gjithë se si shtoshte dritaroj jonë i madh, që i gjithë spektri politik shqiptar doli në mitre për gjakur e për pas, ne u anatemuam gjatë gjithë kohës si vetë për përë. Por nuk mjafton të kaqë. Të ishje socialist nuk ishte e modës. Flitësh për liri fjale, po vetëm liri fjale s'kishte. Për socialistët. Flitësh për shtetë ligjor, po vetëm liqë për socialistës kishte. Kishte vetëm a liqë. Flitësh në atë kohë për ekonomi tregu, po vetëm ekonomi tregu s'kishte. Flitësh për shtetës e drejtës, po vetëm të drejta për socialistët nuk ishte. Raje, persekutime, barbarizma, ndëshkime, arrestime, e cila si shtanë edhe paraforësit, në film, kulmoi me burgosin e liderit tonë të asaj kohë, Fatos Nanës. Prandaj, ka qenë ditë dhe vite tepër të vështira. Prandaj, unë, me që jam ende këtu aktiv në jetën politike të familjes tonë politike, do të përshëndesja në këtë 30 vjetor kryesin 15 antarët e parë të kryesisë së Partisë Socialiste. Do të përshëndesja me mirënjohje trenën kryetarët e parë të Partisë Socialiste, Selvet Plumbin, Ismail Leshin dhe Spiro Detin. Do të përshëndesja sigurisht shumë figurat spikatura, akademike, të cilat në 4 vjetëshin e parë janë marrë me programin e Partisë Socialiste. Duke nisur në Shkëlqicani, nga Melinda Meksi, nga Zabit Broka, nga Anastas Angjeli, Maqo Lëgërori, e Temruka, e Gjevatloshi, Fatri Sinani e Vasilaj Kureta, që në ndrejtimin e Servet Plumbit rinovuan dhe programuan programin e Partisë Socialiste, një program vërtet social-demokrat. Do të përshëndesja mi të mi të parët të ri, katër të ri, që trokitën të dera e Partisë Socialiste. Ilir Zelën, Ndre Legisin, Pandeli Majkon dhe Ilir Metrin. Por në mënyrë të veçantë,
Unë kam jetuar me 8 grupe parlamentare deri tani, ky që do filloj në shtator të këti viti legislaturën e re është i 9. Po unë do të përshëndesja të 28 deputetët e grupit parë të Partisë Socialiste me në kryen Amik Doklen. Do të përshëndesja 28 dhe sigurisht që ende memoria punon, kanë qenë 36, po 8 prej tyre nuk jetojnë më. Dhe jo për nostalgji, po do të thoshja, që ky ka qenë grupi më i mirë parlamentar që ne kemi pasur në 8 mandate parlamentare. Dhe së fundi, do të përshëndesja mbi të gjithë Fatos Nanon, që sa po në përshëndetë. I dashur Fatos. Ne jemi krenarë për tyja për shumë gjëra. Pasi shumë kush nga ne dhe nga kundërshtarët e tu i thot vetes politikan. Pas kush as nga ne dhe as nga kundërshtarët e tu nuk thot dot që ti Fatos Nano si e politikan. I dashur Fatos. Ne jemi krenarë që të kemi pasur kryetarë për 14 vjetë. Pasi kushdo nga ne dhe nga kundërshtarët e tu i thot vetes intelektual. Po askush, as nga ne dhe as nga kundërshtarët e tu nuk thot dot që ti, Fatos Nano, si e intelektual. I dashur Fatos, si shtash në fillim të fjales shumë socialist, nane dhe njërshi deri në 97 nuk persekutuan. Por 4 vjetë burg, i bëre vetëm ti i dashur, për vetëm i faj, se ishje kryetari jonë. Mirënjohje, Fatos Nano. Nuk do të vazhdoj me gjatë në 97-ën si shdijet në morën bështetit. Po që do? S'kishte, kishte rënë shtetit. Dhe brënda 2 mandatesh, në ngritëm shtetin, vunë binar ekonominë e tregut, shtetin e së drejtës, shtetin ligjor, pranuam Partinë Socialiste të Shqipërisë në Internacionalen Socialiste, e mbi të gjitha, përballuam luftën e Kosovës, që sot ajo gëzon statusin Republika Kosovës. E mbi të gjitha, për herë të parë, në mënyrë të tejtë civilizuar, në 2005-ën u pranua humbja dhe u dha dorëqe e Fatos Nanos. Këtë e bën vetëm i leadership dhe një parti e civilizuar dhe emancipuar. Për të ardhur në periudhën e dytë 2005 e deri më sotë. I dashur Edi, të kujtohet 2003-shi, kur shprehe dëshirën dhe ambicien tënde për të bërë kryetari jonë, shumë dyrë degësh të Partisë Socialiste të mbyllën, shumë delegat dhe antarë të komitetit përgjithshëm drejtues nuk lipnin firmën për të mbështetur kandidaturën për konkurim. E me gjitha të ti qëndrove stoik, pasi ti e di e mirë që të bësh lider një familjes politike nuk mjafton vetëm ambicia jote dhe dëshira jote. Por duhet, pa tjetër, edhe dëshira dhe dashuria e atyre për cilën ti pate ambicie për të bërë kryetari tyre. Dhe e erdhi fare natyrshëm në 2005 dhe ja ku jemi sotë. Jemi sot kaq krenar si asnjë
parti e majtë në gjithë Evropën Lindore, me tre mandate rresht fillimtar. Dhe për të përfunduar, pa dashur për të mbajtur gjatë me gjitha arritjet, deri te vendimi i djeshëm, që për herë të parë, Shqipëria jo vetëm që s'është importuese e sigurie, por është eksportuese e saj, dhe ulja të Këshillit të Sigurimit mes 5 më të mëdhejve të botës. Natyrshëm, ne jemi krenar për gjitha këto, por baza e këtij suksesi është pikërisht kjo familje e madhe politike. Kjo familje e madhe politike që në këtë periudhë të dytë jo vetëm që suvyshk, jo vetëm i sorrudh, por u rrit, u shtua, u emancipua. Sot kemi jo pak, por 112.000 anëtar. Dhe kur themi që u emancipua, mund të sjellë vetëm 2-3 tregus. Një shoqe kishim në 91-shin në kryesinë e parë socialiste. 35% e kryesisë sotshme janë shoqe. Një shoqe kemi pasur në grupin e parë socialist. 37% e grupit sotshëm socialist janë shoqe. Dy shoqe kemi pasur në 97-ën antarët e kabinetit qeveritar. 53% e kabinetit aktual qeveritar janë shoqe. Prandaj, vetëm në vitet e qeverisjes Partisë Socialiste, organizatat së kombeve të bashkuar e kanë renditur Shqipërinë në 10 vendet më të mira të botës përsa i përket barazisë gjinore. Dhe ky është një sukses tjetër. Përveç këtyre, baza e këtyre sukseseve tona, unë gjithmonë i kam për zemër t'i them. Janë tre. Fryma, organizimi dhe leadershipi. Kur flasëm për liderin, baza e suksesit tonë ka qenë me Edi Ramën, se Edi Rama ka ndjerë në socialistët, dhe ne socialistët kemi ndjerë dhe ndjejmë leadershipin e Edi Ramës. Kur flasëm për organizimin, kjo përsosëmëri, jona, i bënd të tërbuar kundështarët tanë që sulmojnë me aqë pathos, të ashtu quajturin patronazhus, që fakti, si në forum edhe në përmbajtje, është organizim partijak. Kur flasim për lider, ne jemi e fatë që kemi një lider me vizion, ne jemi e fatë që kemi një lider me ambicje, ne jemi e fatë që kemi një lider të energji, ne jemi e fatë që kemi një lider te për këmgullus, te për të vendosur, te për të përkushtuar dhe gjithmonë i maturuar. Prandaj, tre mesazhe do të kishë. Ta ruajmë vëllezër dhe motra këtë frymë në këtë 30 vjetor, ta ruajmë, forcojmë dhe konsolidojmë këtë organizim si forcë dhe familje politike, dhe të mbështesim pa kursim leadershipin e kryetarit ton Edi Rama. Së fundi, dua të bëj dhe një komunikim me ju. Kur unë nisa rrugëtimin tim të kësaj maratonit gjatë prej 3 dekadash politike, 30 vjeçarët që janë në këtë kongres s'kishin lindur akoma. Kur unë nisa,
këto rrugëtim, 5 vjeçarët e 91-shit, sot janë 35 vjeç që janë këtu. Kur unë nisa këtë udhëtim, 10 vjeçarët e 91-shit, sot janë 40 vjeç dhe ata janë me shumicë këtu. Kur unë nisa udhëtimin tim, adoleshentët 15 vjeçarë, sot janë 45 vjeç dhe ata janë bërthama e Partisë Socialiste. Dhe natyrshëm, gjatë këti mandati që po përfundojmë, mua me mua ka bashkëjetuar një pyetje. Kur dhe ku unë, Gramos Rruçi, do të deklaroj fundin e kësaj maratone time politike? Pasi çdo maraton ka startin e nisjes, ka dhe finishin e mbritjes. Prandaj, miqtë e mi, unë kam zgjedhur sot se s'ka më mirë se sa 30 vjetori i Partisë Socialiste të Shqipërisë. S'ka më mirë se sot që ne kemi fituar mandatin e tretë qeverisjes. S'ka më mirë se pas disa muajsh unë kam dhe një përvjetor tjetër personal, 7 vjetorin e distime, që të deklaroj këtu para jush, se në 9 shtator që fillon legislatura re, nuk do të ushtroj më mandatin që më ka dhënë Partia Socialiste dhe Socialistët Shqiptar të Qarkut Fierit, dhe se nuk do të kem ambicje për të qenë në asnjë organ të zgjedhur ekzekutiv të familjes time politike që më ka dhënë kaq shumë në këto 30 vjet. Prandaj, për të mbyllur, më lejoni të falenderoj gjithë bashkëpunëtorët e mi që unë kam pasur fatin në këto 30 vjet. Të falenderoj edhe njëherë Fatos Nano dhe Edi Ramën, që unë kam pasur privilegj të jem bashkëpunëtori i tyre i krahut djathtë. Të falenderoj me gjithë zemër çdo socialist, nga Veli Poja deri në Korispol, se ata kanë qenë suporti i vërtet dhe mbështetja e vërtet për mua, dhe të kërkoj njëherë shëndjes kujdo që mendon se unë gjatë këtyre 30 vjetëve s'kam plotësuar pritshmëritë që ai ka pasur ndaj meje. Të falenderoj për të parë dhe të fundit e bikta, bashorten time, vajzën time, djalin tim, të cilve si çdo politikan, po unë më shumë u kam krijuar shumë shqetësime në këto 30 vjet të jetës time politike. Ju garantoj të gjithëve se aq sa të punoj mendja dhe zemra, do të jem dhe do të ngelem një socialist i denjë, do të jem një familjar dhe mbi të gjitha një gjysh i përkryer për miqin time, për herën time dhe për rojin tim, se jam tre herë gjysh. Rroft shi socialistë shqiptar, gëzuar 30 vjetorin socialistë shqiptar në gjithë territorin e Shqipërisë, rroft Shqipëria.